Një nga vendimet e marra ishte dhe vendimi për të vijuar kontributin e forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë në misionin e NATO-s në kamp Adazin, Letoni. Bëhet fjalë për një togë prej 21 efektivësh të forcave të armatosura. Në fakt nuk është hera e parë, nuk fillon sot. Ky kontribut ka filluar në vitin 2017 dhe deri tani ne kemi dërguar aty rreth 200 efektiv. Ja vlen të theksohet që Letonia është një vend baltik në veri lindje të aleancës sonë, pra të NATO-s, dhe si e till prezenca aty, pra misioni, si quhet në gjuhën e NATO-s, i prezencës të përparuar, ka për synim përballimin e rrezikut që mund të vijë aleancës nga vendet e lindjes, por e veçanta e këtij kontributi është sepse ne kontribuojmë atje jo thjesht me efektiv, me forca njerëzore, por me një specialitet i cili edhe në hapësirën e NATO-s është një specialitet i cilësuar nish. Bëhet fjalë për neutralizimin e municioneve të paplasura dhe ne jemi fokusuar ndër të tjera edhe në këtë nish specialitet për të qenë të domosdoshëm, të nevojshëm në kontributin e NATO-s në këtë pjesë. Jemi duke investuar veç të tjerash përveç modernizimit forcave të armatosura edhe në dije. Pra duam që forcat tona të armatosura të spikatin edhe në dije, sidomos në aftësimin për përdorimin e teknologjive të reja. Mbrojtja kibernetike është një tokë fjalësh gjithnjë dhe më i përditshëm, le të themi, në jo vetëm në hapësirën e NATO-s, por edhe në çështjet e sigurisë në përgjithësi, në botën ushtarake, po dhe në botën civile. Ndaj dhe në këtë kuadër, po investojmë, siç e kemi ndarë me ju dhe më parë, tek rimodelimi, ristrukturimi i institucionit arsimor më të rëndësishëm sa i përket forcave të armatosura, që është Akademia e Forcave të Armatosura.